Të shumta ishin iniciativat e qytetarëve të komunës së Ferizajt për dërgim të ndihmave familjeve të goditura nga tërmeti në Shqipëri. Kanë qenë të rinjët e tifozërisë ujqit, të cilët kanë filluar grumbullimin e artikujve ushqimor dhe gjysendeve të tjera, duke mobilizuar shumë qytetarë. Na si tifogrupi qytetit kemi fillu me një iniciativë të vogël, sonte fillojmë me kontingentin e parë të ndihmave për në Shqipëri. Gjithashtu do marrim informacione edhe për kërkesat e tyre edhe ndihmën që mund na më ofru. Ferizajasit që po jepnin ndihmat thanë se ndjejnë të nevojshme që të ndajnë gjithçka që kanë me familjet që kanë humbur shumë gjatë tërmetit. Ku morë ndëmon për t'ju ofru transportin këtyve gratis, të vetrive që kanë shprehur vullnetin të qojnë ndihma për vëllezërit tonë në Shqipëri. E na pikëllu shumë për rrosin atyve që kanë vdekë, shërim sa më shpejt ata të lindunit. Me qenë se ndodhë atje një fatkeqësi e madhe, ne u solidarizum të dhe dhe solidarizum i gjithë mund kërë është nevoja për popullën shqiptare. Edhe zyrtarët komunal të emergjensës në Ferizaj thanë se po japin gjithë kontributin e nevojshëm për dërgim të këtij kontingjenti deri në vendin e caktuar. Ne kemi dalë ndihmë tyre, ta bëjmë transportin, kemi siguru transportin, dhe në kamionet cilë do të ngarkohen me këtë material grumullus, dhe do të aqojmë deri në vendin, ku është destinacioni i duhur për këtë material. Kontingjente me ndihma janë grumbulluar gjatë këtyre ditëve edhe në mjediset të tjera në Ferizaj për të ndarë kështu dhembjen dhe gjërat materiale me ata që ka nevojë më së shumti këto ditë në Shqipëri.